Shqiptarë shqiptar kanë marshuar në rrugët e Bujanocit kundër diskriminimit nga shteti i Serbisë. Kthema adresën Duam Libra Shqip, dia nuk nostrifikohet, të shtypur po të nështruar jo, kanë qenë disa nga pankartat që kanë bajtur në duar protestuesit shqiptar në Lugin të Preshevës. Deputeti shqiptar në Parlamentin e Serbisë, Shaib Kamberi, ka thënë se diskriminimi si dukuri është indaluar për shoqërinë demokratike, sidomos për një shoqëri që pretendon të jetë pjesë e bashkimit evropian. Ai ka thënë se Beogradi zyrtar po diskriminon serbet lokal për inate të shqiptarve. Qeveria në Beograd, këtë në Lugin të Preshevës, po shkel rënd vlerat më elementare të bashkimit evropian. Paqen, demokracinë, të drejtat e njeriut, të drejtat e pakicave, drejtësinë, barazinë para ligjit, sundimin e së drejtës. Ndërsa profesorët kanë adresuar për mungesën e teksteve shkollore, kurse studentët mos njohin e diplomave nga shteti i Serbisë. Përveç ndjekjes së mësimeve e përvetësimit të lëndëve, studentin e Luginës së Preshevës gjatë gjithë kohës së studimeve e pas diplomimit e përcjell barra e mos njohjes së diplomave, brenga se çka pas përfundimit të studimeve, e frika që nuk do të mund të ushtroj profesionin e tij në vendin e tij. Kurse kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar Nevzat Lutfiu ka thënë se nga 24 komunitete që jetojnë në Serbi, asnjëri si ka sfidat e komunitetit shqiptar. Ne jetojmë brenda një shteti ku etnia më e urryer janë shqiptarët. Edhe pse ne jemi në tokat tona, nuk i kemi uzurpuar. Përkundrazi, kemi qenë shumë më shumë se sa jemi sot dhe shumë më gjerë se sa jemi sot. Kërkesat e shqiptarve në Lugin të Preshevës i kanë mbështetur edhe zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi. Shqiptarët e Luginës e Preshevës vijojnë të përballen me një situatë të papranueshme diskriminimi sistematik që cënon të drejtat e tyre themelore. Kërkesat e tyre për respektimin e marrëveshjes politike, ndalimin e pasivizimit të adresave, njohjen e diplomave të Kosovës dhe përfshirjen e drejtë në institucione shtetërore janë plotësisht legjitime dhe të drejta. Qeveria e Republikës së Kosovës mbështet bashkëkombëtarët në Preshevë, Bujanoc dhe Medveç, si dhe mbetet të angazhuar për të ngritur këtë çështje në nivelet më të larta ndërkombëtare dhe të kërkojë përkrojen për të dhënë fund diskriminimit të drejt. Ndryshe, përfaqësuesit e Preshevës, Medveçës dhe Bujanocit vazhdimisht janë ankuar se diskriminohen nga autoritetet në Serbi, për cilën situata ta kanë alarmuar edhe qeveritë në Tiranë dhe Prishtinë si dhe faktorin ndërkombëtar.